unë jëmë Flamur Shala, e kem ditën e ajte 14 tëtorë 21, jëmë të detyra nëmër 9. E kem të një... E kem të linje në drejt G. Dhe një rreth... Rreth pikës. X. Pastaj kem të pikën Y dhe pikën Z. Dhe tani na duhet me vizatu një pjesë. Apo me gjetë çdo pikë cila është më afër A-s se pikës B. Pastaj duhet ato pika të njëjtën kohë, do të kem sikur do të të më qenë. Më afër pikës A se pikës B, apo kështu. E ku marrë këto Y dhe Z. Më afër pikës Y se pikës Z, duhet më qenë. Këtu për shembull, kjo pikë është më afër pikës Y se sa pikës Z. Edhe kjo pika këtu është më afër pikës Y se sa pikës Z. Edhe kjo pika këtu është më afër pikës Y se sa pikës Z. Edhe kjo pika këtu është më afër pikës Y se sa pikës Z. Do thotë mund edhe këta imë që. Po, dikun këtu është një... Këtu është të thëdhe pjesa ku nëse dalim në tjetër nën, jemi më afër pikës Z se sa pikës Y. Do thotë në hapin e parë, për me skicu këtë pjesë apo këtë kërkesë, i lidhim pikën Y me pikën Z, e marrim kompasin, e vizatojmë këtu një, do thotë këtu dy shaja japim, që të gjejmë këtu linjën e mesme, prafërsisht, ha? Dhe të një dim, të gjitha pikat të cilat jenë këtu në anën Y, jenë ma ofër Y, sisa Z-et. Këtë linjën G, më durë më skicu të një pak tjetër qysh. Linja G shko ndikon... Kështu. Pas taj kërkesa e dytë këto është që... Rrethi K... Rrethi K me pik X në mes, apo e thrasëm R ose R, kjo rrethi rrëth pikës X, dhe të gjitha pikat duhet edhe me qenë ma ofër Y-nit se sa Z-it, po edhe duhet me qenë maksimalisht 1.5 cm largë rrethit të re. Tani mundëm këtu me u avit brenda 1.5 cm. Këtu e kem 1.5 cm. Këtu nuk shkojmë për te pse, sepse pastaj kjo pika këtu është më afër pikës Z, sa pikës Y. Dhe gjithashtu këtu jashtë.
tjera fjallë. Këtu i kemi të gjitha pikat. Dhe në fakt kjo shkon deri në fund këtu, deri këtu. Krej këtu pika, këtu brenda, janë ma afër pikës y se sa so pikës z. Dhe nga kjo linja g janë, do të kanë një largësi prej minimum 2 cm. Tani marrim këtë linjen g dhe dhe thot shkojmë 2 cm e të diamant. Në njërë nën mund këtu me qenë. Një detyrë është këtu jashtë. Me edhe në këtë anë. Në këtë rast, na duhet krej këtu pika këtu me i largu. Këtu nuk një. Pse? Sepse nuk jenë largë, 2 cm largë. Linjes G. Nëse thojmë 2 cm nuk është aq, po 2 cm vjen deri këtu. Këtu më afër. Nëse 2 cm është, si shemo këtu. Atëherë edhe këtu pika këtu natë në cep janë pjesë e këtij definicioni. Pse? Sepse janë më afër y si so z-hit, janë brenda distancës 1.5 cm rreth të rrethit rreth pikës x, 2, dhe e treta jonë dhe thot ma larkë se 2 cm prej linjes drejt g. A, këto dhe thot po e të cëj këto si dhe ty rështes, thjesht për me pos do me thonë, do me pos gjithmonë kujdes kur kem kësi loj definicionës gjithdoherë me shku me vërtetu apo plotësohen të trijat, do të thotë të trijat pikat. Në këtë rast ato tri kushte.